Shkëndija sonte me fillim në orën 20, ndaj armenave të FC Ararat starton me garat europiane në këtë sezon të 11-9 radhazi që kuqezin marrin pjesë në kompeticionin evropian. Trajneri Shkëndijës Artim Shaqiri në konferencën e zakonshme për shtyp para ndeshjeve europiane ka folur lidhe me përgatitjen e skuadrës së tij, por edhe për kundërshtarin e parë në aventurën europiane të këtij viti në ligën e konferencës Ararat Yerevan. Shaqiri tha se dilmoshat e tij janë maksimalisht të përgatitur për këtë përballje, në të cilën skuadra e tij futet si favorite, mirë po në asnjë rast për të nënvlerësuar kundërshtarin, për të cilin ka marrë informacione të mjaftueshme. Në dimë rëndësinë e kësaj ndeshje, kemi studiu kundërshtarin maksimum. Është një ndeshje të cilën tifozët janë duke pritur me padurim, po ashtu edhe lojtarët, cilët kemi kaluar një periudhë în fază preditore. Mjaftë rënd, vështir, por futboli është i tillë që duhet përgatitemi, sidomos kur vin ndeshje të tilla, koncentrimi është deri në maksimum. Nuk ka nën vlerësim të kundërshtarit, por edhe mbi vlerësim. Normal, si profesionist, edhe mund të themi që jemi favorit në letër, por do t'a lëm atë favoritin në letër, vetëm letër, sepse fusha është krejt tjetër, edhe neve do him në loj të pregatitur në maksimum që të arrim rezultatin pozitiv këndeshje, dhe më thonë, në ma që është fitore. Por s'pari, neve duhet të luim, që presim ndeshjen që të fillon edhe të vazhdojmë punën, të bëjmë punën tonë. Kapriteni Egzon Betulaj, i cili në të kaluar në fanelën Kuqezi ka zhvilluar ndeshje shumë edhe më të mëdha se kjo në arenën ndërkombëtare, tha se ka ardhur koha që Shkëndija në Maqedoni të sjellë sërish emra të mëdhej të futbollit evropian. Mendoj se këtë fazë përgatitore e kritëm me sukses dhe tash jemi përgatitur maksimalisht për ndeshjen me Araratën. Mendoj se gjithë lojtarët janë fokusum dhe të koncentrum për ndeshjen e nesme, që t'japim maksimum dhe dalim sa më mirë me një rezultat pozitiv. Bashkim Veliu, pas një lëndimi të lehtë që e pësoj në përgatitjet në Sloveni, ka filluar të stërvitet bashkë me skuadrën, por akoma nuk është i përgatitur për loj. Për këtë ndeshje, trajneri Artim Shaqiri do të mund të logariz edhe në shërbimet e përforcimit të fundit, Wagner Gonçalves.